Sot du t'i drejtohem kësaj salle me një pamje shumë të thjeshtë, por ironikisht e fatkeqësisht shumë domethënëse për realitetin politik tonin, atë të Don Kishotit, jo si figurë e letërsisë, po si një metaforë politike, sepse për fat keq, shteti ynë, shoqëria jonë, Republika jonë, ka një kohë që po udhëhiqet jo nga arsyeja, por nga një realitet paralel që e sheh vetëm një njeri politik në vend, Albin Kurti. Për ju të pushtetit që bërtisni teksa flasim ne këtu, që leximin nuk e keni pasur as dëshirë, as qëllim, e duket as obligim, Don Kishoti është një nga personazhet më të famshme të letërsisë botërore, një figurë komplekse, idealiste, tragjike, shpeshherë dhe thellësisht komike. Pra, një figurë tragjiko-komike. Sikurse Don Kishoti i Cervantesit, edhe Albin Kurti i Vetëvendosjes, zgjohet çdo ditë, çdo mëngjes në një botë që e ka kriju vetë. Dhe në atë botë, Albin Kurti i Vetëvendosjes sheh dhe krijon veç kundërshtar. Kundërshtar që duan ta kthejnë Serbinë në Kosovë, na thotë krejve. Edhe ty, gjeneral Hadërgjonaj, edhe ty, Ramush, edhe ty, Fatmir, edhe juve, burra, gra, që keni luftu për lirinë e Kosovës. Pra gjithë ju, gjithë ne në këtë sallë duhet ta kthejmë në realitetin e Albin Kurtit Serbinë në Kosovë. Kundërshtar që duan ta bllokojnë Kosovën, vendin tonë, vendin ku për dallim prej teje, ne i rrisim fëmijët tonë këtu, Albin, pasurinë më të madhe që e kemi. Pra ne duhet ta bllokojmë edhe këtë vend, të fëmijëve tonë. Kundërshtar tjerë që punojnë ditë e natë pa ndërprerë që ky mos me pas sukses. Po, pra, këta kundërshtar janë edhe në parlament, edhe në parti, edhe në gjykatë, edhe në prokurori, edhe në media, edhe në shoqëri civile, janë besa brenda vendit e jashtë vendit edhe tek aleatët tonë. Në vend se të merret e përballet me realitetin e vendit, në vend se të merret e përballet me ekonominë që është rëndu e ka ngecur si asnjëherë më parë, me barrën e madhe të familjeve tona, të punëtorëve tonë, në vend se të merret me izolimin që na i ka mbyllë dyert me një botë të tanë e po na kthen Kosovën në një vend të zymtë, në vend se të merret me skandalet e mëdha korruptive që i sillen rreth rrethit të tij, fat familjarëve, por që në thelb gërryejnë besimin e qytetarëve në gjithçka që sot duket si shtet, ai ka zgjedhur ndërtoj përballje të shpikura me mullinj t'erës, me asnjë problem real të Kosovës. Sepse temat që i prekin qytetarët tonë nuk janë as qëllim as prioritet të tij. Po të ishin, do të ishin zgjidhur. Ose të paktën do të ishin provuar të zgjidheshin. Fundja, ai që e ka breng bllokadën, ai që e ka breng krizën, nuk i shpenzon 15 ditë kot, 15 ditë vlefshme para krizës, për të ardhur në rezultatin e njëjtë, pa vota për shumicë. Por ai që do kundërshtar, që do shfaqje teatrale, që do skenë, që do mullin të erës, sikurse Don Kishoti, ashtu dhe Albin Kurti, pret tension, pret përplasje, pret konflikt. Sepse në ekzistencën tënde politike, Albin Kurti nuk di e nuk do të jeton pa kontrast politik. E krijon këtë kontrast, e ushqen këtë kontrast, punon dhe jeton për këtë kontrast, sepse pa të s'bën asgjë, s'ec asgjë, s'është asgjë. Dhe sot e shohim këtë ditë kështu, merreni si të tillë, një shfaqje teatrale jo për qëllim të zgjedhjeve të problemeve, po për material elektoral të një fajësimi që na prodhon kontrast. Një njeri me apetit pa kufizuar për karrike, çuditshme. Një njeri që është në gjendje të bllokojë gjithë Republikën e Kosovës për 10 muaj rresht, të rrënojë secilën vlerë demokratike, shtetare, kushtetuese, morale të këtij vendi. Një njeri që është në gjendje me shfry gjithë helmin, gjithë pezmin që e ka, kundër kolegëve të vet, partive të tjera, qytetarëve të vet, për një karrige. Sa e padinjitetshme. Të shoh të rrethuar, sikurse Don Kishoti, me Sancho Pancho, që duartrokasin, të justifikojnë çdo dështim, që të ushqejnë çdo fantazi që e ke, vetëm për të ruajtur privilegjin e vogël të tyre me ecë plas pluhurit tënd. Dhe këta Sancho Pancho janë gjendje të na shpenzojnë edhe 15 ditë. Ka të tillë që na i marrin 15 ditë dhe na vinë e na mbajnë fjalime këto se duhet votojmë për të mirën e Republikës. Dhe ata jetojnë në një vend paralel, në një botë paralele, ku nuk e ke të qartë më se janë brengat e njëjta, faktet e njëjta, qëllimet e njëjta. Dhe ja ku jemi sot me një vit humbur, me 15 ditë tjera me vetëdije se rezultati do të jetë i njëjtë, pa asnjë komunikim ndërpartijak, me imponim të plotë, me vetëdije të plotë për të prodhuar kontrast. Dhe me një shfaqje teatrale si kjo sot këtu, me një çmenduri të vitit 2025 që duhet ta mbyllim. Kosova nuk duhet, dhe ju them se s'duhet mbahet me peng i udhëtimit imagjinar. Nuk mund të qeveriset as me fantazit një njeriu, e me përplasje shpikura, tradhtarësh, patriotësh, bllokuesish e punuesish. Teksa njerëzit tanë janë hall, vendi ynë është pa paqartësi. Vendi Republika e Kosovës nuk duhet lihet në duart të atyre që luftojnë me mulliere dhe ndjekësish që i shkojnë pas. Prandaj sot në emër të LDK-s le ta mbyllim këtë seancë me një vërtet thjesht dhe një thirrje të madhe. Koha e Don Kishotëve e Sancho Panchëve duhet të mbarojë në Kosovë. Duhet të përfundoj sepse Kosova nuk është novel e një njeriu me fantazi. Kosova është republikë, Kosova është përgjegjësi, Kosova është detyrim. Jemi shumë ma shumë se sa që janë këta. Le të bëhemi gati për zgjedhje, le të japim fundin e merituar një propagande populiste, le të japim dritë Republikës Kosovës. Ju faleminderit shumë.